me marë pjesë, na nuk kemi kunder organizimit, na nuk kemi kunder garës, po na nuk kemi as kunder sërbis. Po, por emocioni është emocioni? Po, jo emocioni, por në këto rrethana, derisa Sërbia nuk e njeh një pjesë 50% apo 34% shqiptarëve, sepse na jemi kom. Po, shoqë, doni ta trajtoni me racionalitet, por megjithatë është një situatë që duhet të trajtohet me racionalitet, sepse porosia është shumë e qartë, të cilën e dinë edhe Shqiprinë edhe Enrico. Enrico ka qenë gjithmonë korrekt, edhe tani është shumë korrekt. Edhe përshkruan shumë mirë situatën, sepse nuk është zgjidhje, bojkotimi është gjë më e keqe që mundet me ndodhë. Përçarja që nuk duhet me ndodhë. Kjo që ne po reagojmë, duhet me sqaru cila është porosia. Unë bindja ime është që pas kampionatit, pas finales që po zhvillohet, porosia do të jetë për bashkim ndërkombëtare se Serbia me shqiptarët nuk e ka probleme, ka probleme me Kosovën. Ky është rreziku më i madh që ishte pyetja për Kreshnik Osmanin, a mendon kështu? Sepse del që serbët nuk janë popull që shparaqiten gjenocidial, sepse kanë kryer gjenocid edhe në Kosovë, edhe në Bosnë. A doni të ashtroni këtë pyetje Osmanit? Dhe unë mendoj se kjo është çështje për çështje politike, sepse pas kësaj apo me këtë iniciativë, mos do të bëhet porosi për bashkinë ndërkombëtare, për pro-evropianët, se kinse me shqiptarët, Serbia nuk ka kurrë, ka problem me Kosovën, si pjesë të saj, të cilin nuk e pranon. Dhe kjo është porosia që unë mendoj në mes rreshtave del. Kjo është rreziku më i madh që mundet të ndodhë në aspektin politik. Në asnjë mënyrë pajtohem me Enrikun që ne nuk duhet me mendu në bojkot, në asnjë mënyrë nuk duhet me mendu në ndonjë formë përçarjes e cila mundet me na dëmtu. Okej, Osmani në fakt ka dy pyetje. E para vjen nga profesori nëse kjo situatë do të keq përdoret më pas nga Serbia për ta paraqitur Kosovën si një vend jo adekuat për bashkëpunime, se jashtë me Shqipërinë nuk kemi probleme. Dhe e dyta, natyrisht një përgjigje tuaj e lidhur me bojkotin, që u fol shumë këto. Atëherë po, është lidhur me pjesën e parë po, qëllimi i lëvizjes është pikrisht ky. Një nga qëllimet pra është që Kosova të dalë delja e zezë dhe Shqipëria të jetë shteti i cili bashkëpunon, është krahapur, është pro integrimit, pro paqes, pro dialogut dhe Serbia dhe Kosova në falni dhe ajo delja e zezë e cila gjithmonë është problematikja dhe pengon proceset integruese ndërrajonale. E para. E dyta, mendoj se duhet keni diçka shumë të qartë ju të miqë dhe vlezërit tanë në Kosovë. Nuk mund të korrigjohet një gabim që ka bërë Shqipëria me një gabim që nga Kosova. Bojkoti shkon në ujrat dhe në analet e atyre të cilët e kanë provokuar këtë ndasni dhe kanë provokuar këtë veprim. Duhet keni parasysh diçka se nostalgjikët e Titos, të Lepa Brenës dhe të Dragana Mirkovicit që në Tiran janë me shumic, kemi nostalgjikë të Jugoslavisë, Jugoslavisë, të cilët drejtojnë, nuk përfaqësojnë damarin shqiptar. Ju jeni zemra jon, ju jeni shpirti jon, ju kemi në zemër, ju dum fort, dhe disa pushta që mund të kenë pushtet shumë të fuqishëm në Shqipëri, nuk e prishin dot, nuk kanë fuqi ta prishin. Ne ju dum fort, ne shi sa të mirë jeni, sa të bukur jeni, sa të pashën jeni, sa të bukur flisni, sa mirë bëni zgjedhje. Sa mirë i gjerë... Po, dikush, ha? Sa bukur të ndoni, sa mirë luni futbol. A jemi matë mirë se ju, Osmani? Po, të nga cmoj pak, sepse na shkaktove të qeshura këtu. Por, naturisht, po, kjo është reciproke në fakt, po, ta dhe me përgjësit pëllot, të njëtën njënjë njëmë edhe ne, dhe nuk di, me të vërtin njëmë i këtë sarë bëngë këtu debate, por, ja që ndodhemi situatet të tila. Më lejo të flas pak në jargon, në ngordhim për ju fare, tretemi. Dhe ajo që duhet a keni parasysh është që nuk përfaqësojnë disa nostalgjikë të Beogradit dhe të Lepa Brenës dhe Dragana Mirkovicit damarin politik të Tiranës. Nuk është zgjidhje bojkoti. Bojkoti shkon në pavor të atyre që e kanë krijuar këndasit. Ne duam paqen dhe mirëkuptimin me gjithë banorët e Ballkanit, por jo duke e lënë Kosovën veç dhe jo duke e bërë këtë flirt dhe këtë akt dashurie
kulturor sportiv në një moment në cilin Serbia vijon luftën dhe akte terroriste ndaj popullit tonë në Kosovë. Vijon betejën e saj për çnjohet e Kosovës. Ky është gabimi politik që bëhet nga qytetarët e Beogradit, Tiranë, dhe kjo nuk përfaqëson Shqipërinë. Shqipëria ju ka në zemër, jeni loçka e Shqipërisë. As mos e vini ndyshim këtë fare. Fare. Edhe sikur e gjithë Tirana të shkojnë në Beograd, Kosova është zemra Shqipërisë. Dhe na vjen mirë. Edhe ne pos u shu i fundit shqiptar, Kosova do të jetë fundit që do shuhet. Nuk përfaqësojmë damarin e Shqipërisë. Këto nuk janë thirrje nacionaliste, as thirrje populiste. Kjo flet zemra, flet shpirt. Kosova është zemra e parë te fifi. Zotëri Osmani, në një minutë që në 12 kemi orë me kuaj, këto ere kemi orë me Mercedesa dhe me veturat mira, kështë që normalisht nuk ka, se besoj që do të ndikon... Jo bojkotit, jo bojkotit. Do lidhemi më fort, jo bojkotit. Do duhet nuk... më fort. Qështë... Do lidhemi më fort. Do shohim si do t'i tejganojmë sfida. Do shohim si do t'i tejganojmë vështirësit. Do shohim si do të shkufim ne më shpesh ke ju. Apo do të vini ju më shpejt ke ne. Nuk ka fuqin në botë të ndaj më këtë tonë. Ja në të ratë vjetra të titizve, të nostalgjikve të Miloševićit, të Aleksandr Vučićit dhe të Beogradit, nuk ka fuqin më në botë që e ndalon bashkimin e shqiptarve. Nuk ka fuqin botë që të fusur rejtjen. Nuk ka më fuqin botë ju prek ju. Na emocionove, Osmani, na emocionove. Kroni, kroni. Dhe të përgjitje. Kroni, kroni deshte me thonë që na në tubimin e parë që do të mbani në Shqipëri, do të vim. Të jo jemi, në tubim. A, do... Nuk vjen shprehje bojkoti, ndonse e nisë fitilin. Adisha, atash përdu pak me u largu edhe pe i bojkotit, sepse e di që pavarësisht situatës dhe tensionit dhe nervuzis dhe ndoshta dikush që është prejkë shumë, se ka tifoz që prejkë e njarë zakonisht shumë, ose që ndrojnë ditë të tëra para edhe gjatë edhe pas ndeshjes në Shqipëri, në Tiranë, ose në Elbasan. Po, tifozët janë zakonisht ata që janë... Edhe, nuk e besoj që do të mund ndodha ajo, për që ideja është e qmendur, edhe ideja është absurde, e tregon edhe nëse futesh tash, pikërisht në këtë moment, nëse futesh në fanpage-in e Federatës Futbollit Shqiptar, të gjitha artikuj që janë të publikuar momentalisht, mundesh veç me bo like, nuk mundesh me komentu, mundesh me shpërnda, mirë po me komentu. I kanë bjull komentet? I kanë bjull, kanë hapsirën për me komentu, për shkak se, si do mos më brëm, veç... E din që janë gabim? Po, kjo nuk do në komentje tërsen... Mëse vetë se kalëzën vetë është popullin. Nuk është vendimi popullor i Federatës Shqiptare në këtë moment, edhe këj vendim është kritiku ashpër, kurse të Kreshnikis Osmani do të shkojmë natë gjithë zbashku kështu me kamermana në tubimin e parë. Besoj që në pretë atje, sepse na edhim që Kosova është zemra e Shqipëris këta edhim, shumë mirë, dhe mirë që na e përkujton, edhe mirë është me përkujton,